dois parler en albanais après mais très court, Monsieur Chairman. You'll speak in Albanian and Gazman Pula will translate. Zoti Kryetar, Honorable Mr. Chairman, ju falenderojmë që na keni ftuar të flasim në këtë altar të mendimit të lirë dhe të drejtave të njerëzit dhe të demokracisë. we express our gratitude and appreciation for your invitation to call in this Freedom House and to in this house where human rights and humanitarian affairs are the topic. Me këtë keni nderuar popullin shqiptar në Kosovë dhe kudo që gjinet në botë. You've shown the respect and the honor for the Albanian people wherever they live, with this invitation and concern of yours. Unë do të ndalem vetëm te problemi I demokracisë I will address only the issue of democracy në Kosovë, in Kosovo, sepse demokracia është e drejtë e njeriut sipas standardeve moderne. because democracy is a human rights belonging according to all internationally accepted standards. Po ashtu kësaj demokracie në janar të këtij viti shqiptarët I provoritën dhe për këtë e paguan me kokë. To this democracy, the Albanians in Yugoslavia chanted this at the beginning of this year, but the price was their lives. Por shqiptarët janë të vendosur që vetëm me demokraci dhe me mjete paqësore mund të zgjidhet problemi I Kosovës. Nevertheless, Albanians are committed that only the democracy and democratic means will bring about resolution of the Albanian issue. Po ashtu, edhe vetmja mundësi është që të hapet dialogu në mes të zyrtarëve dhe përfaqësuesve të gjitha palëve të interesuara në Kosovë. The only way of going ahead with democratic movements is a dialogue which would take as partners, besides the authorities, the alternative political organizations in Kosovo, such as ourselves. Po ashtu, shqiptarët insistojnë që krahas demokracisë ta kenë edhe autonominë dhe pavarësinë e vet në kuadër të Federatës Jugoslave. Albanians insist as well that besides having the democratic mechanism and the democratic governmental structure put in motion, they have also granted their autonomy and their political subjectivity. Para sa ditësh formalisht u hoq gjendja jashtëzakonshme në Kosovë. Several days ago, the state of emergency in Kosovo was formally lifted Nga qeveria federale, from the federal authorities. por kjo u zëvendësuar me gjendjen e jashtëzakonshme që do të jetë rregullt nga Republika e Serbisë. But this was immediately replaced with a state of emergency from the Republic of Serbia or Republican level, with their police and with the intention of turning the state of emergency into a regular state of affairs and business as usual practice in Kosovo. Tash thonë se po funksionon shteti juridik, por do të kisha thënë dhe është e vërtetë se po funksionon shteti policor e jo juridik. They're saying, or rather they're claiming that the rule of law is now governing in Kosovo. But I would rather say that the police state or the rule of police force is governing now in Kosovo. Dhe do të pyetri observacionet mia rreth disa çështjeve që janë të propagandës të serbe dhe të presit të Beogradit. Several comments of mine that would refer to the propaganda approach to Albanian issue in Yugoslavia from the Belgrade media. Kërkesën për demokraci dhe autonomi, kjo propagandë përpiqet ta paraqet si konflikt religioz. The aspirations for democracy and autonomy of Albanians and for democracy and autonomy in the state of Yugoslavia, this propaganda tends to present as a religious and ethnic conflict, Që nuk është e vërtetë, which is not true, sepse në pikpamje fetare shqiptarët janë shumë tolerant
because in the confessional sense, the Albanians are very tolerant. Sepse vetë shqiptarët I kanë tri fe. Because all three major religions are present in the nation, in the Albanian nation. I would not count them specifically, but they are the Christian and Muslim religion, both of them, and Orthodox and Roman Catholic, their proportion being 2/3 and 1/3. Tolerancën që kanë pasur brenda bashkësisë vetë kanë gjithmonë kanë treguar edhe ndaj të tjerëve. The tolerance that they have, the interconfessional tolerance that they have exercised within their own nation, they have exercised with their neighbors and with the other nations as well. Dhe po ashtu si një popull antik, pastaj mesjetar kur ka qenë kristian, shqiptarët vazhdimisht kanë mbajtur tolerancë në raporte me të tjerë. And as an ancient nations, together with the Greeks, and as a medieval nation when they were Christians before the Turks came and they stood on further on for a certain time, they have shown great tolerance in their relations with the neighboring medieval nations, so to say. Por propaganda serbe vepron qësoj, shqiptarët herë akuzon se janë të lidhur me Vatikanin, herë me fundamentalizmin, herë me Komintermin që kanë qenë përpara. But the Serbian propaganda acts like that. It accuses Albanians of being linked once with the Vatican, next time with the Islamic fundamentalists, and the third time with the Comintern from Moscow. Dhe në kohë të fundit kërkon që të identifikohet me fatin e popullit hebrej, me holokaustin hebrej që s'është vërtet dhe s'ka të bëjë. Përkundrazi, gjithmonë kanë dominuar në Jugosllavi dhe në Kosovë. And in the recent years, since they find it suitable, they've tried to make parallels of their issue with a Jewish issue. But of course, that does not stand to be true, because on the contrary, they have always been the ones very present in the government, in the security apparatus, and they have always been, so to say, the bosses, the people in charge, the nationality in charge, in Yugoslavia at least. Prandaj propaganda është mjaft e dukshme dhe besoj se përmes një dialogu që do të hapet në të ardhmen dhe që është vetëm rrugë, atëherë do të gjinet zgjidhja për jetë të qetë, liri dhe demokraci në Kosovë. Therefore, since this propaganda is very transparent and it's very evident, very unfounded, we believe that they will come to recognize the fact that the dialogue and the democratic means will be the only way of resolution of this question. Ne intelektualët shqiptarë, edhe pse në kushte të jashtëzakonshme kemi filluar grupet politike për demokraci në Kosovë. We, the Albanian intellectuals, although in very, very hard conditions, in grave conditions, so to say, under the state of emergency, have started out with a political organization on democratic basis. Dhe sot krejt qeveria serbe dhe presi I Beogradit janë ngritur kundër këtyre grupeve politike vetëm për t'i penguar proceset demokratike në Kosovë. And now you have the situation in which the Serbian authorities in Belgrade, as well as the media run by these authorities in Belgrade, have launched an intensive propaganda campaign trying to denounce and renounce these democratic movements and winds that are blowing in Kosovo as well. Dhe në fund kërkoj falje që nuk e kam shkruar tekstin tim sepse kam menduar se do të më kontrolloj në aeroport Beogradit. In the end, I'd like to try to excuse myself for not writing my speech, my address to this honorable auditorium, but I did not do so because I had to go through the customs and through the checkout in the Belgrade airport. Kjo më ka ndodhur para sa kohe dhe ja ditë po ashtu tentuan të më kontrollojnë, por u bëra kokfort dhe vazhdova në dogan. That has happened to me before,
that could have happened, and that was about to happen to me this time too, but I was somewhat more stubborn and did not and avoided the thorough checkup. Dhe shembullimi konkret e vërteton se sa kemi të bëjmë me drejtat njerëzit për shqiptarët dhe personalisht për intelektualët shqiptar. This specific example is one more assertion and confirmation to the effect of how grossly and how harshly, egregiously, the human rights of Albanians in Yugoslavia are violated and abused. Po mund të them se gati nuk ka mbetur shqiptar që nuk është prekur dhe nuk ka kaluar në përdorjet e policisë, duke përfshirë edhe vetëm. I would add to this statement that there are almost no Albanians in Yugoslavia left who have not been or have not received some kind of police treatment. One of such being Mr. Rugova himself. Kjo nuk do të përmend dhe po e përfundoj me një proverb shqiptar. This requires no comment, and I will end with a proverb with an Albanian proverb. Miku I mirë njihet në ditë të vështira. Saying the good friend is to be proven in hard times. Ju falenderoj. Thank you. Thank you very much.